Djenora 19 tek kryqëzimi i Zdunjës. Punonjës policia nga Departamenti Policor për Siguri në Trafik Rrugor Gostivar kanë privuar nga liria një 26 vjeçar nga Gostivari. Ai është kapur duke drejtuar automjetin e udhëtarëve BMW me targat Gostivarit pa leje drejtimi. Gjithashtu dje në orën 21:50 në rrugën Blagoja Toska në Tetov, punonjës policie nga sektori për punë të brendshme Tetov kanë privuar nga liria një 25 vjeçar nga Tetova. Ai drejtonte një motociklet truva pa leje drejtimi dhe pa dokumentacionin përkatës. Automjeti dhe motocikleta janë sekuestruar, ndërsa pas dokumentimit të plotë të rasteve, ndaj tyre do të ngrihen pa dipërkatëse, sipas nenit 297A të kodit penal, drejtim i pakujdesshëm i automjetit. Dje në orën 21:10 në rrugën 19 Nëntori në Tetov, punonjës policie nga sektori për punë të brendshme Tetov kanë privuar nga liria një të mitur 17 vjeçar nga Tetova, sepse tek ai është gjetur dhe sekuestruar marihuan. Pas dokumentimit të rastit, ndaj tij do të ngrihet pa dipërkatëse. Sot pas mesnate në ora 2:20, punonjës policie nga Departamenti për punë të brendshme Gostivar kanë gjetur një të mitur 16 vjeçare nga Shkupi në banesën e një 19 vjeçari në Gostivar. Ajo paraprakisht ishte denoncuar se ishte larguar nga shtëpia në Shkup, ndërsa pas gjetjes i është dorëzuar nënës së saj, kurse 19 vjeçari është privuar nga liria për procedurë të mëtutjeshme.